Mendoj që nuk është ashtu, edhe arsyeja pse nuk është ashtu është fare e thjeshtë. Dhe nëse unë gaboj në interpretimin e asaj, besoj që qytetarët e Republikës Kosovës nuk gabojnë, sepse çdo ditë po shohim diçka që është dashur të tjerë me implementu dhe këtë marrëveshje që përmendet ti të vitit 2016. Deri më tani na tabela kemi pa vetëm ato pastikerësa pas gjë tjera që kanë hyrë prej Republikës Serbisë, ndërsa tabelat e qytetarëve tan janë hecë dhe janë vu ato tabelat me letër. Do të thotë çështje krejtësisht tjetër që qytetarët tan të Kosovës është dashur me pagu atje, ndërsa ata të Serbisë kanë ardhur kushtimisht me thonë si në shtëpi vet. Dhe askush nuk i kanë dalë deri më tani. Dhe nëse dikush qeveritë më hershme kanë leju prej vitit spaku 2016 apo 2011, çu çdo që 2010, çu çdo që e interpretojmë, kanë qenë minimum 120 muaj. Dhe nëse kanë qenë 120 muaj që janë leju këto tabela të Republikës Serbisë të hyjnë kështu sikur shpinë vet, edhe nëse lejohet me këtë stikersa edhe për 6 muaj të ardhshme, nuk është puni i botës. Ndërsa sa i përket aty në tabelave me ato shenja të KM, PR, UR dhe të tjerat, besoj që përfundimisht tani konsiderohen, sepse kështu kanë qenë gjithmonë tabela që janë shur në Republikën e Serbisë dhe ato tabela konsiderohen të Serbisë pa marrë parasysh që shenjat janë kur Kosova ka qenë autonomi. Dhe këto përfundimisht do të ndalen. Do thotë e kemi një situatë të tillë ku diçka që është leju për më tepër se 120 muaj, dikush pretendon që qeveria Albin Kurti të dashë që t'i ndalon për një ditë dhe marrveshja e Brukselit, sado që ne mund themi ka qenë paksa e imponuar për dy palët dhe ne reciprociteti ne qytetarët e thjeshtë Republikës Kosovës po e shohim vetëm tani. Sigurisht që unë nuk muj asta pohoj, asta mohoj atë që thasa i përket vulave doganore, ju thatë që keni në shkru me dorën e ju dhe unë nuk kam kurfar arsye që me dyshu për te. Por na reciprocitet faktik nuk kemi pa. Sigurisht që asnjëri prej neve që merret me çështë me punë krejtësisht të tjera, ne nuk mund t'i dim ato se deri më tani nuk janë proklamu, s'pa hun si komni, sa i përket vulave doganore. Me siguri që ata të shpedicionit, ata të doganave i din, po për thëmë diçka që është e prekshme. Mirë, që shdush ti interpretoj. Unë jo s'pi interpretoj, unë po të fulli për fakte, ti po interpretoj. Unë po interpretoj. Do me thotë, ti po fulli që shku ki qesh, unë po të galgjaj ku i ki vendimet, me data. Nasët, okej, unë me data, për thamë, ti lypi me data. Nasët jem ditën e martën. Edhe në bazë vendimit qeverisë Kosovës, na mujna me pa tabela, edhe këto tjera, do thotë që kanë qenë ilegalisht për 22 vjetë, mujnë mi pa tabela edhe të Serbisë që nuk i qesin ashtë astikerat, sepse janë të obligum vetëm mi qitë në pikat kufitarën mes Serbisë dhe Kosovës, dhe tash na po shumë edhe kronika televizive, dje Leo na tregoj në shumë pjesë qyteteve tona, do thotë tabelat Serbisë edhe të tjera këto abelarde që i përmendi, të mahershmet me këto ma shpesh për përmenim KM, UR, PR, që janë në përthuja se në përgjith teritorin e Republikës Kosovës. Dhe këto mund t'jen, që është keq, për mund t'jen deri ditën e premte. Dhe ditën e shtune, kushdo që nuk ka tabela me stikesa t'il, e merë një dënim bazë të ligjit komunikacionit, i cili sigurisht ajo gjopë që do t'vihet, ato pasoja që mund t'i kenë qytetarët e Serbis, apo qytetarët Serb, apo tjertë, që janë brenda teritorit Republikës Kosovës, ata lejon deri ditën e premte dhe asë një ditë ma gjatë. Që i bje? Me 8 tetor të këti viti ma nuk ka gjërat të tila. Dhe sigurisht që unë e pranoj drejten e opozitës, me do të gjitha drejta ti ka, me kritiku sepse bjen në shënjestër puna eventuale jo e mirë e qeverisë, dhe kjo është detyra opozitës.